Këshilli Bashkiak I Durrësit ka organizuar sot një mbledhje tjetër jashtëralle, të tretën brenda pak javëve. Në mbështetje të aktit normativ të Këshillit të Ministrave për marrjen e masave të veçanta administrative gjatë kohës zgjatjes së periudhës së infeksionit të shkaktuar nga COVID-19, Këshilli Bashkiak në Durrës mbajti mbledhjen nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Mbledhja ka nisur në orën 11:30 dhe mësohet se ka miratuar tre pikat e rendit të ditës. Kështu, mësohet se është shqyrtuar dhe miratuar projekt vendimi për listën emërore të familjeve që të trajtohen nga fondi akorduar nga organizata UNICEF, si ndihmë financiare për shkak të gjendjes së fatkeqësisë natyrore të shkaktuar nga COVID-19. Është shqyrtuar dhe miratuar projekt vendimi për vijimin e procedurës së miratimit të planit të detyruar vendor të zonës me numër 3 në njësin administrative numër 5 Shkozet. Është shqyrtuar dhe miratuar projekt vendimi për vijimin e procedurës së miratimit të planit të detyruar vendor në zonën me numër 4 në njësin administrative numër 6 në Durrës.